Përshëndetje të nderuar televizionistë, mi së bashku me intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik. Ndodhemi në oborrin e klinikës infektive në Shkup për të biseduar me infektologët për situatën momentale në këtë klinik, për numrin e pacientëve të shtruar në këtë klinik, për kurimin e tyre, si dhe për atë gjithat mund që po japin mjekët në këtë klinik për të ulur pasojat tragjike nga virusi korona. Në këtë temë bashkë bisedojmë për herë të parë me infektologën Arlinda Loga Osmani. Mirë se të takohemi, zonjë Osmani. Mirë se ju gjetëm, më vjen shumë mirë që keni ardhë, që të potencojmë problemet që vinë nga kjo pandemi, edhe gjitha pasoja që i vuan gjithë popullata. Faleminderit edhe një herë që pranuat ftesën në TVM2. Fillimisht, zonjë Osmani, në fillim të emisionit a bën të sqarojmë një dilemë për një pjesë e qytetarëve të cilët nuk e marrin seriozisht këtë punën e pandemisë. A është vala e dytë më agresive se sa vala e parë dhe pse nëse është? Unë ju falenderoj shumë që dëshironi të potencioni këtë gjëre dhe që ma jep një mundësin që të tërheq vërejtjen të qytetarët për të arritur vetë dijen, sepse ky është një virus i cili është shumë agresiv edhe i cili shkakton një smundje e cila sidomos tek ata të cilët kanë smundje shoqëruese, shkon me pasqyrë shumë të rëndë klinike dhe shumë shpesh përfundon fatal. Si do t'i kishat krahasu valën e parë dhe valën e dytë? Në qoftë se ne gjatë valës të parë kishim njohuri minimale dhe as pak njohuri për këtë virus, prandaj edhe u morën masa shumë agresive për ta kufizuar lëvizjen e popullatës në kuptimin e karantinës në qytetet caktuara ose vendosje të orës policore, gjë e cila çon në respektim të asaj që thuhet mbajtje të distancës, mos grumbullim të popullatës dhe kishte numër shumë më të vogël të sëmurëve. Ndërsa tani menduam se popullata tashmë do të ishte mësuar me këtë realitet të ri, me këtë mënyrë të re jetese, ku duhet të mbahen maska, duhet të mbahen distanca, patjetër edhe ku nuk duhet të ketë grumbullime. Mirë po, fatkeqësisht tregohet që këto masa shumë pak respektohen edhe prandaj kemi një numër shumë më të madh, prandaj edhe është më agresiv si proces për momentin. Për respektimin e masave nga ana e qytetarëve do flasim pak më vonë, por të sqarojmë, domethënë vala e dytë e COVID-19 është më agresive se sa që ishte në fillim të pandemisë. Kemi numër shumë më të madh të sëmurëve, atë e tregojnë edhe shifrat e përditshme të cilat publikohen nga autoritetet shëndetësore. Deri në këtë moment që xhirojmë emisionin 840 vetëm kanë kapërcinë nëse nuk jam gabim. Mendoni për rastet rastet të reja, domethënë 24 numri rritet çdo ditë, ne kemi edhe numër të madh të pacientëve të hospitalizuar. Nuk kemi kohë shumë të ndjekim këto të dhënat statistikore të mediumeve, mirë po ne i ndjekim numrat e pacientëve të cilët shtrohen tek ne dhe mi gjithmonë në kontakt me mjekëtame dhe me Institutin e Shëndetit Publik. Si paraqitet gjendja momentale në klinikën infektive në Shkup dhe në spitalin modular? Kështu, klinika infektive dhe spitali modular funksionojnë gati si një institucion i përbashkët, ku kemi një komunikim të gjithë 24 orësh. Atje kemi edhe kolegë të cilët janë angazhuar nga klinika tjera, nga drejtimet interne. Klinika jonë është e pasur me infektolog edhe me personel të mesëm mjekësor të cilët janë të përgatitur për këto lloj ndërhyrjesh edhe për këto lloj patologjish. Sa pacientë aktualisht kurohen nga COVID-19 në spitalin infektiv dhe në Së bashku në orën 8 të mëngjesit kemi pasur 150 pacientë në spitalin modular dhe në klinikën infektive. 150? Po, për të cilëve 110 janë pacientë të rëndë. Në terapi me oksigen, me thonë ata që janë në terapi me oksigen i logarisim si në gjendje të rëndë, dhe 12 prej tyre janë të vendosur në ventilim jo invaziv që e quajmë. A mund t'ju pyes para dy jave, sa ishte numri i të shtruarve në këtë klinikë? Tani nuk mund t'flasë sakt për numrin para dy jave, mirë po kemi një rritje, edhe para dy jave kuptohet nuk kishim nevoj që ta hapim spitalin modular, të cilën e kemi hapur shpejt edhe tashmo po mbushet. Cila ishte grup moshe më e shpesh e të shtruarve javave të fundit, ose kur filloj të rritet numri i të prekur? Nëse flasim për grup moshat të cilat janë në klinikën tonë,
Do të kisha filluar mbi 30 vjeç edhe deri në 80 vjeç. Që më herët nuk ishin të themi të rritur. Kemi pasur raste më të ralla, mirëpo tani paraqiten raste edhe tek moshat më të reja, të cilët shkojnë pas qurk të rënd klinike. E tani të ju pyes, në çfarë gjendje vijnë këto të rritur, domethënë pacientët e shtruar në Tani në... kështu, pacientët të cilët vijnë tek ne janë pacientët të cilët tashmë janë të vërtetuar, janë të testuar nga Instituti i Shëndetit Publik, edhe janë pozitiv në korona. Ato zakonisht ndiqen nga mjekët tam, edhe tek ne vinë pacientët cilët kanë me zhvillim pasqyrës klinike, si ndezje të mushkrive, nevoj për oksigen, shumica vinë në gjendje më të rëndë klinike. Të themi prapërsisht mas 7 dite, të themi 8 dite të terapisë. Po, mas 7 ditë zakonisht vinë, sepse kjo paraqet një smundje e cila pasqyra klinike zhvillohet në atë mënyrë që ditën e 7 zakonisht këta përketsohen. E atill është patofiziologjia e sëmundjes, prandaj edhe pasqyra klinike është e atill. Harova pak më herët ju pyesi edhe me çse thot 150 aktualisht ka, sa vendet lira momentalisht keni këtu? Vendet e lira janë shumë të pakta, prandaj edhe bëhen riorganizime edhe në institucione të tjera. Kur themi shumë të pakta, sa? Në numra, do me thonë në që fëse logarisim tek ne 160-170 spitali modular, numrat janë shumë të vogla. Kini parasysh që hospitalizimet u rritën shumë, do me thonë, dy javët e fundit, edhe me ato u rrit kërkesa ekstra plus për hospitalizim, ashtu, sepse kemi numër më të madhë pacientëve pozitiv, do me thonë, kemi përqindje më të madhe me pacientët cilët janë me pasqyrë të rëndë klinike. Zënjë Osmania, mundemi të t'i sqarojmë publikut, a është e mundur që dikush që ka kaluar virusin korona për së dyti herë të infektohet, a është e mundur kjo gjë? Tani, këto janë studimet të cilat ende kryhen. Nga përbuhet dhe një tanishme? Për momentin nuk ka rastet të evidentuara, flas tek ne edhe flas në më gjordë, me thonë, sepse ne jemi gjithë kohës në rjedha me të dhënat të cilat dalin edhe nga institucionet tjera më të larta, në vendet tjera, nga infektologë cilat punojnë në shtetet e Evropës edhe edhe në Amerikë. Te ne nuk ka ndodhur? Për momentin jo. Nuk kemi rastet të tila, gjithsesi nuk them se nuk ekziston mundësia që dikush të infektohet për herë të dytë, sepse ka shumë pikë pyetje të cilat duhet të sqarohen. A ka për shembull raste, ato rastet të leta të themi të infektuarve që trajtohen si asimptomatik, atyre të përsëritet? Kështu, raste asimptomatike dhe të lehta janë dy gjëra të ndryshme, do me thonë asimptomatik nuk kanë asnjë farë lloj shenje klinike, nuk ankohen as temperaturë, as dhimbje fyti, as mungesë shije, apo edhe shenja tjera më të rënda. Rastet e lehta, prapë ju them, këto janë studimet të cilat ende nuk janë vërtetuar, nëse flasim a mund t'ju kthehet, atëherë është dalin shumë dilema në sipërfaqe. Prandaj do të kisha thënë edhe në qoftë se dikush ka pasur test pozitiv, gjithsesi përsëri duhet vazhdoj ti respektoj masat të cilat janë para. A bënd të flasim pak për virulencen? Pse du të ju pyë, se gjatëstinës e verës, ne kishim raste dhe deklarata shumë, do me thonë, sigurisht jo nga unë, po nga përfaqësuesit e institucioneve shëndetësore, që e kuptojnë më mirë këtë punën e pandemisë, që thoshin se virulenca është ullur. Tani si është? Sa mundemi me e kuptu? Si matet virulenca? Tani si matet virulenca? Virulenca është një termin të cilin e përdorim ne, edhe me atë, do me thonë, të të kësha definuar për populatën e përgjithshme që ta kuptoj, një virus i cilin ndryshon aftësitë e tij gjenetike për dhënë pasqyrë më të rëndë klinike. Do me thonë, një njëti virus, në qofë se në një periudhje pasqyrë më të re, më vonë do t'jap të një pasqyrë më të rëndë. Mirë po, ky loj grupi, viruset e koronave, të cilat janë disa, edhe ky është më i njohur për publikun, sepse normalisht po bën buja në gjithë botën edhe në të gjitha aspektet, jo vetëm në aspektin shëndetësor, po edhe në aspektin ekonomik edhe kulturor, edhe në të gjitha sferat, këta loj viruset bën shumë pak mutacione, që i quajmë neve genetike, kështu që virulenca matet ndryshe. Do me thonë, tani kemi një prevalencë më të madhe, kemi një numër më të madhe të sëmurve, sepse dhe kontaktet janë të rritura shumë më tepër. Do me thonë, personat mblidhen në ambiente, prandaj kur kemi 2.000 personat të sëmur, ose kemi 4.000 testime, atëherë presim numër më të madhe të pacientve pozitiv. Zënjë Osmania, përgatitën spitalet për skenarin, se është shumë aktuale, skenarin e kurimit të pacienteve jashtë vendit.
Unë, sinqerisht, do t'ju kisha treguar përgjendje në klinikën infektive dhe në repartën infektive në të cilat kam një okuri. Që numërojmë vendet e lira në gisht? Po, shumë qytete tash më treguin që mbushen repartet, mirë po, me sa di, me sa jam e njoftuar, bëhet riorganizimi reparteve tjera ku pacientët do të mjekohen, sepse ne kemi institucione, kemi spitale, që nuk besoj se do arrim deri tek ajo të çojmë jashtë shtetit. Po edhe ishte edhe kur e përgatita këtë interviste, nuk kishte shumë dilemën, për shembull, unë se kisha qartë si do të organizohesh hipotetikisht, në qovë se ndodhe që pacientën tanë të kuron në vendet tjera, edhe pse nuk e di në cilat vende, faktikisht, si të gjitha vendet e rajonit, ose në Evropë, po përballen me njëjtin problem si përballemi ne, dhe janë duke bërë çmos për të sistemuar pacientët e tyre, apo? Po, pa tjetër që ata do t'i sistemojnë pacientët e tyre dhe unë mendoj që tek ne do t'ket një riorganizim i cili tashmë ka filluar. Dhe me thënë riorganizim i cili filloj me hapjen e spitalit modular, ku usollën kolegë nga drejtimet interne, qoftë kardiolog, internist, pulmolog, nefrolog, në atë mënyrë që ata faktikisht para përgatiten për të punuar me numër më të madh të këtyre pacientëve. Sot dje, këto ditë kemi një protokoll të unifikuar për mjekimin e këtyre pacientëve, i cili do t'ju shpërndahet, kuptohet, edhe kolegëve të smundjeve interne, të cilët do t'jenë, janë kuptohet gjithkohës në komunikim me ne. Për internistët flasim. Për internistët flasim, janë në komunikim me ne, edhe për konsultime në lidhje me terapinë. Sa do ishin në ndihmë internistët në këtë? Ato tashmë janë në ndihmë. Ato tashmë janë në ndihmë. Tek ne në klinikën tonë janë në ndihmë ku kanë ardhur, kanë qenë edhe në fillim të epidemisë në muajt e parë, kishim një kohë një rënje të numrit të sëmurëve, në atë kohë ata u tërhoqën nëpër klinikat e tyre, tani më kemi riorganizim edhe angazhim të tyre në mjekimin e këtyre pacientëve. Më lejoni t'ju pyes, meqense ju vlerësoni se nuk besoni se mund të vijë deri në skenarin e kurimit të pacientëve jashtë vendit, atëherë a bën t'ju pyes se a kemi nevojë, zonja Osmani, për ndihmë mjekësore nga jashtë? T'jemi sinqertë. T'jemi sinqertë, më thonë, neve infektolog në klinikën infektive kemi. Tani për momentin jemi disa më të rinjë që faktikisht mbarojmë me specializimin, mirë po kemi qenë këtu në punë intenzive edhe me përvoj pune në këtë klinikë. Ju sa vjet punoni këtu? Unë këtu jam viti i 6, faktikisht. Kam kry specializimin, edhe jam një ndër specialistët më të reja në shtetë. Mendoj që ka mjek mjaftueshëm, gjithsesi ky riorganizim edhe këto numra besoj që janë më të për të dhëna të cilat mund t'ju japin institucionet shëndetësore për katse. Mirë po nuk do t'ishte keq të keni ndim nga edhe nga tjerët në këtë situatë. Ne kemi me ata komunikim në përmjet të internetit edhe komunikim të drejt për drejt. Për i marrim si referencë edhe na japin ide në lidhje me mjekimin edhe shkëmbejmë përvoja tona me të atyre. Në këtë gjendje në të cilën ndodhemi ne, pyetja është, a do të mund të rezistoj sistemi shëndetësor valjes së dytë të koronavirusit gjatë? Në qoftë se e keni vërejt, merren masa që të mos rritet numri, që të ndodhë një stagnacione dhe dje me sa mora vesh unë janë votuar edhe masat të reja, që të ketë kufizim në lëvizje, që të mos ketë grumbullim, sepse në qofë se ne nuk i hapëm shkollat që të mos ketë grumbullim, atëherë nuk më duket e arsyeshme që populata e re të mblidhet në grupe, se ne të gjitha këto gjëra i shohim, jemi edhe ne individ të kësaj shoqërie. Ju thoni non stop në qoftëse, ju a shpërndajnë prinderve të tyre dhe gjyshërve të tyre, duke i vendosur ata në rrezik shumë të lartë. Unë ju kuptoj shumë mirë, zonja Osmani, po gjithmonë flasim në qoftëse në qoftëse. Jemi dëshmitar se qytetarët nuk e respektojnë. Pyetja është, a do të mund të rezistoj sistemi shëndetësor valës së dytë të koronavirusit në qoftëse vazhdon kështu në këtë? Tani të jemi të qartë, sistemi shëndetësor nuk është vetëm klinika infektive, sistemi shëndetësor janë të gjitha institucionet në shtetë. Ju që farë mendojnë? Unë do t'i kisha lut të gjithë, ta marrin këtë që është je shumë seriosisht, t'i respektojnë masat, sepse besoni është një smundje shumë agresive, ku ne japim maksimumin që t'i mbajmë prindrit e dikujt, famit e dikujt në jetë. Cilë është skenari me i keqi pandemisë që mund të na ndodhë këtu? Me i keqi është mos mund t'ju ofrojmë ndihmë shëndetësore,
personave të sëmur. A mund t'i ka përcem kushtet ose kapacitetet spitalore për kurim? Mendoni në të gjitha... Në gjithë? Unë mendoj që nuk do lejohet që të vijë deri aty, sepse tash më filluan disa masa të merren, po do shohim çfarë efekti do ketë, pastaj ndoshta do ketë restriksione të tjera, vetëm do të isha shumë e kënaqur nëse nuk do të arrinim deri aty që të vendojmë orë policore ose karantinë. Sepse kjo paraqitet, ky është një zhgënjim shumë i madh, që ne të stagnojmë jetën në të gjitha aspektet, vetëm sepse nuk mundemi ta kufizojmë vetë veten edhe të mbajmë një maskë ose të qëndrojmë në distancë. Masat janë shumë të qarta. Ky është një virus i cili nuk qëndron shumë gjatë në ambientin e jashtëm, në kuptimin e asaj që në qoftë se përdorin dezinfektuese dhe sapuni i thjesht, atë e shkatron. Kështu që kjo është një fat i madh, sepse ka virus e tjerë të cilët qëndrojnë shumë gjatë në ambient të jashtëm. Dërsa ky mund të shkatrohet në këtë mënyrë, kështu që vetë respektimi i masave do të çonte në një ulje të numrit. Të gjithë jemi individ edhe persona të një shoqërie. Të gjithë kemi familje, mirë po i kemi vendu vetes për detyrë që të minimizojmë kontaktet. Po ne kemi 9 muaj, jo të gjithë. Kemi 9 muaj që nuk i takojmë familjarët, sepse kujdesemi për ta edhe i paralajmërojmë gjithë kohës. Do shta ndonjëherë mund të them edhe se e teprojmë, sepse çdo ditë të njëjtën gjë, bisedojmë dhe themi ju lutem keni kujdes. Ju lutemi mos u takoni me vllajin tuaj. Po. Që nuk është gjë e vogël ta kërkojmë, mirë po është shumë e madhe edhe në të ardhmen do të jeni shumë të kënaqur nëse e keni bëu atë gjë edhe nuk do të dëshpëroheni kur do të shihni ndonjë skenë më të keqe në familjen tuaj. Ju dëgjoj dhe nuk mundem pa e pyetur veten edhe juve. Spitalet po mbushën. Situata është teje serioze, edhe kritike, si që thoni edhe ju vetë. Ndërsa ne ende, 9 muaj pas pandemisë, ende plasim, zonjë Osmani, që duhet të vendosim maskë, të mbajmë distancën, të mos grumbullohemi, pyetja është derin kur. Si dia mundeni të përgjigjeni këto? Derin kur, zonjë Osmani? Nuk e di derin kur, ndoshta derin kur të mësohemi, sepse ky virus do jetë i pranishëm, edhe ne nuk do mund të jetojmë në karantinë edhe në orë policore gjithjetën, sepse nëse ne presim që do fitojmë një farloj imuniteti, atëherë sa vite do na duhen, do me thonë, ndoshta do shtishte një zgjidhje vaksina, që është një pikpyetje shumë e madhe, për momentin këto janë. Masat të cilat duhet të respektojnë edhe këtu nuk ka asë një diskutim. Çfarë do t'ju apeloni atyre qytetarve dhe të tjerve për shembull që në punë vinë për të grumbulluar edhe për të pirë kafe? Në këtë situatë kemi shumë rastet të tjile. Më vjen shumë keq që ndodh kjo gjë, sinqerisht, sepse në moment harrohet prezenca e virusit. Ai nuk duket, ai shihet vetëm me mikroskop elektronik. Prandaj edhe testimet bëhen nëpërmjet një metode shumë të sofistikuar. Ai duket vetëm në mikroskop elektronik, mirëpo llogariteni çdo njeri në kontakt me ju si potencial që të jetë i infektuar. Edhe që të mund t'ju a transmetoj ju sëmundjen, ose ju mund t'ju a transmetoni atyre. Vetëm nëse sillemi në atë mënyrë, atëherë neve do të kemi një rezultat. Por të thjeshtuar këtë muhabet deri në fund, në qoftë se, zonjë Osmani, ne qëndrojmë të disiplinuar, maj maska, distancën, lajmë duart, edhe i lemë këto konspiracionet dhe nuk grëmbëllomi, a do të mund të themi se brenda 2-3 jave ose një muaj do të ulisht e numri të infektuarve nëse jemi të disiplinuar? Po. Për sa, për shembull? Numri mund të do të ulisht e shumë. Vetë fakti që gjatë valës të parë, kur kishim respektim të masave, respektim të detyruar të masave mbrojtse, kishim një numër aq të vogël të sëmurve, vërteton që e vetmja mënyrë është kjo. Edhe mënyra më e mirë është parandalimi i një sëmundje se sa mjekimi. Mjekimi është shumë më i vështirë. Po, jo vetëm për këtë smundje, po për çdo smundje tjetër. Zonja Osmani, nuk duhet të harrojmë se edhe këtu shumë ka të bëjë edhe pjesë e vetizolimit për në parandalimin e pandemisë, apo? Unë do të kisha thënë që personat të cilët kanë simptoma respiratore, edhe në qofë se nuk janë testuar, ose janë të dyshimt, ata duhet të vetizolohen. Nuk ka nevoj dikush të na qëndrën bi kokë, edhe të na bëhet policë, edhe të na thotë mos dilni, mos fleni, mos hani, më kuptoni, të na urdhërojnë deri në atë pikë. Mendoj se duhet të tregojmë një nivel edhe të jemi të vetëdijshëm për atë se çka ndos. A mendoni se ligji i ri për mbrojtjen e popullatës që është ende deri në këto momente që xhirojmë këtë intervistë, ditën e enjte është në fazë
parlamentare do të ulej numri që parashikon normalisht masa pak më rigoroze dhe implementimi i tyre më graduale të ne. A mendoni se do të ulej numri të infektuarve? Pa tjetër. Do të kontribonte? Po, po, kontribon, prandaj edhe merren këto masa, për ato merren masa në bashkëpunim me Komisionin për Smundje Infektive, ku janë pjesë profesorët tanë, kolegët tanë, cilët kanë përvojë për një kohë shumë të gjatë. A çfarë mendimi keni për karantinimin? A mund të ndodhe? Jo, thashë edhe më herët, lutem, edhe nuk dua që të vi deri aty, sepse izolimi i tillë, si do të kisha thonë, burgosja e tillë e popullatës, në të gjitha aspektet lën pasoja shumë të mëdha. Edhe ekonomike, po. Po, edhe në aspektin ekonomik, psikologjik, shëndetin mendor, shëndetin fizik, ato e ndjejmë dhe e shohim të gjithë në familjet tona. Ndaj, nuk do të isha dakord, mirë po në qofë se do të vendosit dhe do të arri deri aty, në qofë se jemi detyruar që në atë mënyrë të ulim numrin, me gjitha të, për sëri, në qofë se vendosim, supozojmë që vendosim një karantin, pas heqës të karantinës, populata vazhdojnë me të njëtën tempo, për sëri dhe të kemi rritjet numrit. Virusi është aty. Ishë më dishmitar të valja e parë, në fillim të pandemis. A, ashtu, virusi është aty, është prezent. Vendosja e karantinës, e kufizimeve nga ana e autoriteteve nuk do të thotë se virusi zhduket. Prandaj është shumë e rëndësishme të mësohemi të jetojmë në një realitet të ri. Po, të mësohemi të jetojmë ndryshe. Kur do mësohemi, është pyetja, kur? E po, ndoshta atëherë kur do besojnë, për fat keq besojnë kur kanë pacientë të shtruar tek ne ose kur duhet më ndos fat keqsi? Për fat keq, një pjesë besojnë vetë atëherë kur ne ju japim lajmin e keq. A ka pacientë të tillë që 9 muaj pas luft globale të themi kundër pandemisë që vinë pacientë dhe që nuk e kanë besuar virusit? Po. Tani flasim për këto dy javët. Tani. Dhe çfarë ju thoni? Për ne është dëshpërim shumë e madh sinqerisht, sepse bëjmë një luftë shumë të madhe dhe duam shumë t'ju ndihmojmë njerëzve. Mirpo është një dëshpërim shumë e madh kur dikush mendon se ne merremi me teori konspirative. Po. Edhe pse ne duke punuar me këta pacient normalisht që zbatojmë gjitha protokollet, gjithsesi ekziston një rrezik për të somur. A i bin pishman? Po pa tjetër, po pa tjetër. Është shumë me thjesht të mbajt maska kirurgikale, sepse masa e oksigenit 24 orë në fytyr, edhe të keni kujdes të mos ju largohet, mos e zërgjumi, edhe ne gjithkohës ju rrimbi kokë, se mos ndoshta pacienti i ka rënë maska, më kuptoni? Po. Do me thonë, shumë me thjesht është mbajt një maska kirurgikale në momentin kur duhet, kur keni kontakt me tjerët, se sa të mani maskën në oksigenit 24 orë, të shtruar në spital, pa mundësin për të pasur kontakte me të afërmit tuaj, me të dashurit tuaj. Thuhet, një nga çështjet të themi, më të dhimbshme, në këtë period është edhe vdekshmëria. Thuhet se në dy nga arsyet, për vdekshmërin, nuk them të lartë ne, se nuk bëj statistika, nuk e kam të qartë, po një nga arsyet, ose dy nga arsyet për vdekshmërin tek ne, është janë komorbiditetet, smundjet tjera që i kanë pacientët që vinë me COVID-19 dhe ardhje e vonuare pacientëve. Tani, nuk flasë për këtë kategorinë e parë, më interesonë, pyetja është, qytetarët, a bashkë të gjithë zonja Osmanit të cilët vinë këtu, është përshkak të neglijencës së pacientëve, që nuk vinë në kohë, ose është përshkak të barierave që hasen për shembu, qoftë të mjeku am që nuk beson të koronat virusit, ose që ka problem me caktimin e terminit. Jemi shumë të siqert në kartës. Më falni, mendoni mjek të cilët nuk besojnë në virusin, ose pacient të cilët nuk besojnë. Kemi pas raste ma herët që mjeku am thot nuk i beson koronavirusit. Nuk të thot publikisht, po i thot pacientë, jo besi s'ke kur gjo. Për fat keq, kemi pas edhe kolegët të cilët kanë qënë të shtruar edhe ende janë të shtruar tek ne në klinik, të cilët sëmuren besoj që si pasoj pa kujdesis, ose momenti i kontaktit mësë shumëti në ambientin e jashtëm, me familjarë dhe me të afërm. Tani, shumica e pacientve të cilët hospitalizohen, janë ata cilët janë mes mundi shëqëruese që e thate dhe ju, edhe zakonit dhe ta shkën me pasqyrë shumë më të rëndë klinike. Qoftë nga vetë virusi, qoftë edhe nga komplikimet cilat vinë nga smundjet e tyre. Tani barierat, ne kemi një organizim... Pacientet të cilat vinë të themi, që vinë me vones këtu në për spitalet, o është për shkak të neglijencës e tyre, ose për shkak të barierave që i hasin, qoftë nga mjekuam, deri në caktimin e terminit për test. Shkaqet janë të ndryshme, edhe zakonisht pacientet këtu vinë të testuar,
ata duhet të jenë gjithkohës në komunikime dhe mjekët tamë kanë për obligim që t'ju përgjigjen nevojave të tyre, derisa nuk janë të vërtetuar që janë pozitiv në COVID, sipas protokolleve të cilat janë përcaktuar nga Ministria e Shëndetësisë. Në momentin të cilin pacienti i kërkon mjekët tamë dhe ju tregon që ka vështirësim frymëmarrje për simptoma ndryshme të cilat tregojnë për përkeqësimin e situatës, atëherë ata na komunikojnë ne edhe me organizim nëpërmjet ndihmës të shpejtë pacientët sillen tek ne. Pasi jemi kemi organizuar një kontroll mjekësor tek ne. Tani ky numër është rritur shumë, mirëpo ne jemi gjithkohës me ndihmën e shpejtë edhe me mjekët tam në komunikim. Kemi personel mjekësor i cili është i përcaktuar të jetë në komunikim me mjekët tam. Edhe për t'ju dhënë atyre një farë lloj koordinimi në punën që e bëjnë me këta pacientë. A janë lodhur zonja Osmani infektologët dhe gjithë stafi mjekësor që punon 9 ditë, 9 muaj me radhë? Në lidhje me pandeminë. Tani ne kemi një profesion ku e kemi për detyrë të ndihmojmë pacientëve. Po, po në të muajin dhe nuk i ditë të saktë do jeni në kërgjën. Edhe kemi orare të caktuara të punës. Është e vështirë, është e lodhshme, kuptohet, mirë po ne pa tjetër duhet të qëndrojmë. Edhe t'ju ndihmojmë tjerve, edhe t'i lusim që t'na besojnë. Hajde t'u aspegojmë shikuesve nëse na bërë rasti larkë qoftë të shtrijemi këtu, se njofësia dhe asgjë tjetër nuk mund të na ndihmojë, pasi që të gjitha pacientët që shtrihen këtu kanë përparësi të veta. A mundi më jasht përparësi në cilin kuptim? Përparësi se shumë njerëz ka thotë mendojnë se nëse vu bien rasti këtu do të gjejnë njofësi dhe do të kuroheni dhe do dalin më shpejt se tjerët. Më shpejt. Nuk dia do dalin më shpejt. E para. Por që ta thasht të t'ja spegojmë që t'ta? Ne ju them që kemi një qasje nda gjithë pacientve një loj, bëjmë një klasifikim, sepse pasqyra klinika është e ndryshme, edhe qasja nda i tyre në aspektin e mjekimit është e ndryshme. Edhe në qovë se dikush do të mbaroj me mjekimin për një komë më të shkurtër ose më të gjatë, edhe do të qëndroj më gjatë i hospitalizuar në klinik, do të varet gjithë nga pasqyra e ti klinike. Në qovë se është një pacient i cili është në mjekim intenziv, të qëndroj shumë më gjatë në klinik në krahasim me një pacient i cili do të ketë një ndezje në mushkëri edhe do të mjekohet normalisht si një ndezje në mushkëri pa komplikime tjera. Do me thënë nuk ka të bëjë një njoftësia sepse virusi nuk njeh mik. Përveç se është armiku jon. Harova pak më parë t'ju pyes në lidhje me kolegat këtu që ishin të lodhur dhe jepshin pak në dërheqje të themi. A rizikon stafi klinikën infektive të mbetet pa personel mjekësor se ishin të lot edhe... Me sa i di unë, sinqerisht ju them shumë nuk mere me këto punët administrative nga angazhimi që kemi me pacientët, për këto kemi administrat. Për gjithdo ditë takoni në mlegje. Me sa di unë, këtu do të ketë punësime, mirë po nuk mund t'ju flasë saktësisht, po sidomos për personelin e mesëm. Pa tjetër që do të ketë edhe pa tjetër që duhet personel mjekësor gjithkohës. Për momentin kjo plotësohet me personel të mesëm shëndetësor prej klinikave tjera, ashtu si që është bërë edhe gjatë periudës të kaluar. Si mjekë më interesoni dhe qëndrimin ose vlerësimi juaj, tani paralemrohen 2-3 javë të fundit testimet, testet lira të shpejtë, sa me ndoni se këto do të kontribuoj në detektimin e hershëm të rasteve? Po, kjo do të ishte një gjë shumë e mire, dhe cila do të ndihmoj që detektohen rastet edhe në këtë mënyrë të izolohen edhe kemi të ashtu quajturat klaster të cilët ne do t'i dim. Po ne kemi arru të flasim për këta... Të ashtu quajtur them, sepse mon nuk kemi përhapje të sëmundjes e cila është e lidhur me rastet të importuara si që ishte gjatë valës të partë. Tani mo kemi transmision lokal gjatë kohë, kështu që kjo gjëmo nuk mund të theksohet, nuk mund të thuhet. A mund të flasim pak për kurimin, për terapinë, se me qëfar terapi dhe së shemë, kuron pacientët? Kështu, qasja ndaj pacientëve është e ndryshme në varësit pasqyrës klinike. Do me thonë ajo është e bazuar në terapi suportive, me terapi intravenoze, rehidrim, vitaminoterapi, antibiotik të cilët jepen për të mjekuar superinfekcionet bakteriale, sepse këtu kemi një shkatërim të sistemin imunitar dhe në këtë mënyrë kemi zhvillimin e vetë të infekcioneve bakteriale, terapia me antikoagulant, sepse kemi shrëgullime në kalkullimin e gjakut të cilat të dikush më shumë, të dikush shfaqen më pak, edhe terapia me oksigen kuptohet. Në varësi të nevojës edhe të vlerave të oksigenimit të cilat parasiten në gjak. Për
përdalim, intereson përdalim nga fillimi i pandemisë. Tani 9 muaj pas të themi luftë kundër pandemisë, më intereson a paraqiten ende gjëra të panjohura gjatë kurimit të pacientëve? Apo ja kemi marrë dorë, që themi? Paka shumë po, mendoj paka shumë. Ne ja kemi marrë dorën edhe... Se sinqerisht rritet numri i të shëruarve? Rritet, dhe me thanë, numri të shëruarve rritet, sepse rritet edhe numri të infektuarve, në qëfëse shihni në paralele. Ne prap ju them që terapia është ajo që është e përcaktuar edhe shkon me protokolle e njëjta edhe si në shtetet e tjera të Evropës edhe të Amerikës. Ne... kemi përdorur disa skema protokollet, tani për momentin jemi në terapi me terapi antivirale me remdesivir. E këtu dhe shtetë ju pysë, që është kjo mua betë që ta shikët jakë që më falë një që ndërpres që po aktualizot emri këti ilaqit, a kemi sësit të mjeftushme, apo duhet me pas? Tani ne kemi pacientë të cilët janë në këtë terapi, jemi pjese projektit të Solidarity, të organizatës botërore të shëndetësisë, edhe pacientët të cilët vendosen në terapi me remdesivir janë pacientë të hospitalizuar, edhe kjo shkon në bazë të kriterieve strikte, kriterie të rrepta të cilat vendosen nga ana e këtij. Ju them që bëhet fjalë për një studim, edhe do presim të shohim çfarë të dhënash do marrim ne si institucion, megjithëse në botë Solidarity Testimi tregon se pakson numërin e ditëve të qëndrimit në kushte spitalore. Lasim për të njëjtin ilaç që shumë shtete evropiane e përdorin, apo? Ashtu, po, edhe tani me sa jam e informuar unë, ka ministria është në... Thirrje publike, po. Thirrje publike për sasi të mjaftueshme. Deri në këtë moment keni pas në sasi të mjaftueshme. Kemi, po, sepse jemi të lidhur, ju thash edhe një herë me Solidarity projektin, dhe bëjmë një studim, të shohim çfarë përgjigje do marrim, megjithse deri diku jemi të kënaqur. A vështisohet puna ose a prisni probleme shtesë, të themi tani kur fillon të përzihet gripi sezonal me këtë me virusin korona, a i huton mjekët, qoftë mjekët am infektologët? Po, patjetër, prandaj besoj që bëhet edhe kjo lëvizje që të sillen testet të shpejta, sepse këto janë viruse respiratore i quajmë ne dhe japin pasqyrë klinike me simptoma respiratore. Kështu që një rritje e temperaturës, kollë, vështirësim frymarrje, sigurisht që mund na tregojë edhe virusin influenca. Sepse njihni ju këtë problematikë më mirë se unë, jeni vetë mjek, më intereson, a mund na ndodhë për shembull, kur me terapinë me të cilën ne kurojmë gripin sezonal, rastësisht të kurojmë dhe një pacient me COVID-19? E tani do të varet nga pasqyra klinike, gjithsesi gripi sezonal ose virusi i influencës ka pasqyrë tjetër klinike në kuptimin e komplikacioneve të cilat i shkakton. Edhe ky komplikon mushkërit, mirë po virusi korona jep shumë më tepër komplikime, edhe pse i ka në bazë mushkërit si komplikim. Edhe për gripin sezonal, ne kemi terapi antivirale, e cila vite me radhë ka treguar efekt shumë të mirë tek pacientët. Do thotë terapia është e ngjashme, po jo ashtu? Terapia e cila jepet tek pacientët me grip sezonal, nuk jepet tek pacientët me korona, antivirale bisedojmë, për terapin antivirale. Ne kemi super infekcioneve, qëtë gjaftë infekcionit me virusin e influencës apo me virusin e SARS-CoV-2-shit, është pothuaj se i njëjtë. E tani, zonjë Osmani, si të bindim unë edhe juve, qytetarët të cilët mendojnë se qytetarët skeptik, po edhe mjekët të themi, që nuk i besojnë virusit, që nuk i përmban regullave, se në spitalet ku kurojnë pacient me COVID-19, kemi qenë dëshmitarë në përgjetët sociale, mes të afërmve, qoftë, jashtë punës, ose brenda punës, se të bindim qytetarët se këtu nuk është që ju bëni diçka pacientve, për kundrës e që ju shirojni. Si të bindimis? Është një dëshpërim shumë i madhë. A jeni dëshmitare se flitet për këta? Kur dikush mendon se ne dëshirëm që t'i dëmtojmë njerëzit, është fatkeqësi, në qovë se dikush mendon se ne e veshim uniformën e bardhë, edhe kemi për obligim humanitetin, edhe t'ju ndihmojmë pacientve pavarësisht përkatsis etnike, pavarësisht përkatsis religioze, edhe jo ma, ti dëmtojmë ose ti mbysim, do kisha a thonë. Mo ka rastë që mendojnë ashtu? Sinqerisht ju them, se mendojnë se pele qëvarë ju bojnë ju pacientëve këtu. Për qëtate nuk vinë, në fillim të pandemis, e kishim në këtë problematikë?
Jeni të vetëdijshme besoj. Po, jam e vetëdijshme sepse këtë problematikë i pash edhe në qytetin e Ohrit edhe të Strugës, sepse prej atij jam e priardhje, ku pacientët edhe mohoshin, edhe kishin problem që të shkrim diagnoz COVID-19 i dyshimt, sepse llogaritë është si turp, si niveli ulët, gjë që nuk është as pak e vërtetë. Kjo është sëmundje e cila i ka goditur shtetet më të zhvilluara. Ka njerëz të cilët edhe unë i kontaktoj edhe thuan që vetëm këtu bëhet kështu me maska, që s'është e vërtetë, të gjithë njerëzit lëvizin me maska edhe shkojnë në punë me maska edhe në përshtetet e Evropës, edhe duhet të jenë të sinqertë edhe të mos jetojmë me deluzione. Këto për veten time do t'i kisha quajtur deluzione. Ne nuk, jo që nuk i mbysim pacientët, po vetëm mundohemi që t'i ndihmojmë. Ndoshta do të kisha thënë, ajo që pacientët janë gjithkohës me oksigjen, me maska, edhe oksigjeni frynë në fytyrë, ndoshta ajo a kryon ndjesin që ndoshta mbyten, nuk di çfarë t'ju them. Kjo është për vetëse një terapi suportive. Më falni që ju ndërpres, po qytetarët nuk i kanë pa ndërpres se si është lufta i pacientit kur metet pa frynë, edhe me dojë mos do në të kape maskën për të vendosë. A, ashtu. Do me thonë, në qëfë se ne nuk ju japim oksigjen, atjera ta mbyten. Vendosja e pacientëve qoftë me maska të thjeshta, qoftë në ventilim jo invaziv, është terapia e cila u duhet. Është terapia e oksigjenit e cila mund kalojë vetëm nëpërmjet atyre tubave. S'ka formë tjetër si të merret, sepse nuk mund mbushen mushkërit, nuk ka presion të mjaftueshëm ajri atmosferik që të mundet të arrijë niveli oksigjenimit në gjak. Zonja Logosmani, unë kaq pyetje pate, nëse keni diçka për të shtuar që ndoshta nuk ju kam pyetur në lidhje me këtë temë që bisedojmë, urdhëroni. Unë ju falenderoj shumë përsëri për këtë intervistë, edhe njërë do të kisha lutur, qoftë edhe njërzit të cilat i shohë çdo ditë, të cilat përsëri janë pa maska, edhe atëherë kur unë nisem ta çoj djalin në çerdhe, edhe i shohë prindrit pa maska, për mua është një dëshpërim shumë i madh. Mundohem që të mos reagoj në publik, edhe ta them tek personeli i çerdhes, që të tërhiqet vërejtja prindërve, do t'i kisha lutur shumë të kujdesen, sepse duke u kujdesur në këtë formë, kujdesen për shëndetin e vetvetes edhe për shëndetin e të afërmve të tyre. Në qoftë se ata nuk sëmuren, nuk do të sëmuren prindrit e tyre, gjyshrit edhe gjyshet. Momenti kur na kërkojnë ne për informacion, është shumë i vështirë, aq më tepër kur dikush dyshon që pacienti ka COVID, edhe pse ne jemi një COVID institucion për momentin, për këtë pandemi, edhe nuk trajtojmë sëmundje tjera infektive në këtë klinik, edhe ende të ketë dyshueshmëri, është një problem shumë i madh. Sinqerisht, edhe kjo ndikon në atë që vazhdon të përhapet smundja në vazhdueshmëri edhe në rritje të madh të numrit të sëmurve. Zonja Logo Osmani, faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës në TVMD. Ju faleminderit shumë, shpresoj që do shihemi në kushte tjera edhe kjo situatë të mbaroj sa më shpejt. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ne këtë e përmbyllim intervistën e javës. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, javën e ardhshme. We'll be right back.